Përveç kësaj situate të rëndë në Vlorë, një situatë tjetër paraqitet në malin e Shëngjinit në afërsi të portit, si dhe në malin e Rendshit, ku flakët janë prapur me shpejtësi favorizuar dhe nga era. Do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë zotin Leonard Qyra, është drejtori gëdijshmërisë pranë Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Përshëndetje, mirë se vini drejt për drejtë në Klan News. Pari, dua t'ju pyes si paraqitet situata tani? Aktualisht jemi në Shëngjin, situata paraqitet nën kontroll. Forcat zjarfikse, forcat operacionale të pushtetit vendor, strukturat e mbrojtjes civile në nivel vendor dhe qendror janë të aktivizuara. Situata është në kontroll. Vatra e zjarrit është duke u monitoruar dhe duke u punuar për ta neutralizuar atë tërësisht në Shëngjin. Ndërkaq që sa vatra zjarri janë aktive aty? Në Shëngjin janë, vetëm kjo vatrë zjarri është ku aktualisht ku jemi ne, në bashkin Lezhë rreth mesditës janë shfaqur 5 vatra zjarri dhe aktualisht janë 2 vatra zjarri aktive, kjo vatrë zjarri në cilën ndodhemi këtu edhe një vatrë zjarri tjetër në Maleca e cila për disa ditësh vazhdon të jetë aktive. Ndërkaq që çfarë forca është keni përqendruar në teren për të bërë të mundur mbajtjen në kontroll dhe shuarjen e këtyre zjarreve? Aktualisht në teren kemi strukturat e mbrojtjes civile të bashkisë Lezhë, të prefekturës Lezhë, kemi forca zjarfikse, forca policore, forcat armatosura dhe me zjarfikse, me forca këmësore të cilat po bëjnë të mundur që të vënë kontroll vatrën e zjarrit dhe ta fikin atë plotësisht. Janë angazhuar forca zjarfikse nga bashkia Lezhë, bashkia Kurbin, Kamës, Tiranë, nga forcat armatosura, nga bashkia Mirëdit. Kemi aktivizuar dhe kemi bërë të mundur që të mbajmë në kontrol këtë vatrë zjarri e cila ndodhet edhe pranë qytetit Shëngjinit, por edhe pranë pushuesve. Dhe në fakt janë raportuar për pushues që janë larguar për shkak të tymit? Në fakt nuk kemi informacion të janë larguar pushues për shkak të tymit, edhe për të të vërtetën, por edhe si ju e shikoni nga kamera nuk është se ka shumë tym sa të bëhet shqetësuese për pushuesit. Tymi është lart në mal edhe po na sillet problemi për sa i përket pushuesve. Tymi nuk ka favorizuar nga era, ndoshta mund të ketë probleme në qytet ose në zona tjera urbane. Të themi të drejtën, këtu nuk paraqet asnjë lloj shqetësimi tymi nga mali për pushuesit apo edhe për zonën urbane. E qartë, një tjetër zjarr është raportuar në Mirëdit, djegjen e dy banesave në Mosgaboj, nëse informacioni është i saktë, çfarë informacioni keni ju? Po, është raportuar një vatrë zjarri në Mirëdit, janë aktivizuar me njëherë strukturat e mbrojtjes civile të Mirëditës, forca zjarfikse, policia dhe strukturat e tjera të bashkisë Mirëdit, kanë bërë të mundur që të vënë kontroll flakët e zjarrit në këtë qytet, është neutralizuar dhe shfikur plotësisht zjarri. Për informacion të detajuar lidhur me banesa apo me dëmet të tjera do t'i japim vijim pasi edhe informacioni nuk është se neve kemi të përditësuar për këtë qëllim. Zoti Qyra, të gjitha këto vatra zjarri janë nga zjarvëni e qëllimshme, çfarë janë konstatimet e para, pasi ato janë vendosur në kontrol? Ajo që dua të them unë është që këto vatra zjarri janë shkaktuara nga njeriu. Pastaj nëse këto janë qëllimshme apo janë nga pokujdesia, këtë që nuk mund ta themi dhe janë autoritetet policore, autoritetet përgjese të cilat po hetojnë dhe po e ndjekin në vijimësi këtë situatë për të bërë të mundur që të ndalojnë të gjitha ata persona përgjegjës të cilët kanë shkaktuar vatrat e zjarrit, qofshin këto qëllimshë apo edhe nga pakujdesia. Të shpresojmë se situata do të vijojë që të jetë nën kontroll. Ju faleminderit për informacionin e përcjellë.